Horoskopi ditor e shtunë, 25 Korik 2026, Dashi. Kjo ditë do të sjellë rikuperim të ndjeshëm për të lindurit e kësaj shenje, duke qenë më e mirë në raport me ato që keni lënë pas, kur jeni përballur me jo pak vështirësi. Mundohuni të jeni më optimist, sidomos në dashuri, pasi shumë shpejt ju pret një fazë pozitive. Do të ketë një rikuperim të ndjeshëm edhe në sferën profesionale, ndonse do t'ju duhet të prisni edhe pak. Demi, kjo ditë do t'ju gjejë në ritmin e duhur, ku gjatë saj do të ketë ngadalësime dhe do të përballeni edhe me disa pengesa. Mundohuni që të mos dekurajoheni, pasi bëhet fjala për një periudhë kalimtare. Mbrëmja do t'ju gjejë triumfator dhe do të arrini të merrni rezultate të shpresuara në sferën profesionale. Binjakët, kjo periudhë është mjaft pozitive për të lindurit e kësaj shenje, të cilët do të kenë mundësi të zgjidhin problemet dhe t'i përballojnë ato me buzëqeshje. Mundohuni t'i zgjidhni gjërat e mbetura pezull brenda ditës. Gaforia, ju pret një ditë rikuperimi, pavarësisht ndikimit të yjeve. Këshillohet që të shmangni konfliktet, sidomos me të lindurit e shenjës së Virgjëreshës dhe të Peshqve. Mund të keni dëshirë që të rishikoni disa aspekte të jetës suaj përfshirë edhe lidhur me ndjenjat. Luani, kjo ditë do t'ju gjejë disi të acaruar dhe konfliktual, gjatë së cilës do të doni të reagoni pasi mendoni se po bëhem pa drejtësi. Mundohuni që të mos e teproni me reagimet tuaja, duhet mundoheni që të sistemoni disa situata të cilat janë ende pezull. Për këtë ditë këshillohet që të jeni të qetë. Virgjëresha, do t'jeni disi nervoz në sferën familjare, ndoshta për shkak të disa ndryshimeve me të cilat nuk po arrini të bini dakord. Megjithatë, nuk do t'ju mungoj dëshira që të shihni anët e mira, ndaj bëni kujdes dhe pak durim. Peshorja, kjo ditë do të jetë pozitive dhe gjatë saj do të ketë rikuperim sa i takon marrëdhënieve ndërpersonale. Do të keni mundësi të jetoni emocione të reja pozitive. Parashikohet një periudhë e bukur me afrimin e darkës, pasi do të kaloni momente tepër romantike. Akrepi, ju pret një ditë e mbushur me nervozizëm, gjatë së cilës mund ta teproni me reagimet tuaja, veçanërisht rrezikoni që të pendoheni më pas. Duhet të tregoni më shumë kujdes, të jeni më të vëmendshëm. Është mirë që të mos e teproni për shkak të ndonjë diskutimi që keni pasur së fundmi. Shigjetari, do të gjeni më shumë hapësirë për dashurinë dhe ndjenjat gjatë kësaj dite. Mundohuni të gjeni kohën e duhur për njerëzit që doni dhe për të bërë më shumë gjëra bashk, si dhe për të programuar diçka të pazakontë, në mënyrë që të përjetoni emocione të bukura. Bricjapi, gjatë kësaj dite bëni mirë të jeni të kujdesshëm ndaj gjithçkaje që bëni, por kryesisht në gjithçka që shkakton prodhimi i parave. Bëni kujdes me shpenzimet, duhet i përkushtoheni projekteve të së ardhmes, të cilat do të dalin në pa shumë shpejt. Ujori, kjo ditë do të jetë mbushur me nervozizëm dhe gjatë saj mund të ketë një sër konfliktesh dhe diskutimesh. Mundohuni që të mos e teproni dhe të mos reagoni ndaj provokimeve, po ashtu duhet të menaxhoni më mirë raportet me të tjerët. Nga ana tjetër, duhet të ndjeni lodhje fizike, prandaj është e mira të pushoni. Peshqit, kjo ditë do të jetë në ritmin e duhur sa i takon dashurisë, ndjenjave dhe raporteve me të tjerët. Mundohuni vetëm që të jini të matur ndaj asaj që do të thoni dhe mbi të gjitha se si do ta thoni. Bëhet fjala për një fazë kalimtare e cila do të përmirësohet gjatë darkës.